Shumë thjesht, të parët e sjellim ofertën më të re. Vizito njërën prej pikave të Vala dhe Telekomit të Kosovës apo të partnerëve të saj. Nënshkruaj kontratën, prano shpërblimin dhe gëzo familjen, e pse jo edhe veten. Edhe në Kosovë mundesh me marrë kësi shërbimi, shpërblimi e gëzimi. Rap tap! Vala dhe Telekomi i Kosovës ju uron një vit sa më të mirë, ndërsa ne do të vazhdojmë të punojmë që të mundësojmë komunikim të lirshëm dhe pa pengesa. Vala është e Kosovës. Së shpejti afër teje, edhe në qytetin tënd, Vala është e Kosovës. E çka i duhet tjetër një shtëpie? Telefoni. A muj mi pas krejt me një vend? Edhe me pas lidhje pa kabëll dhe stabil. Me mujt me këqyrë kur du, edhe në pas një jave. Krejt çka ju nevojitet është vetëm një kabllo përmes së cilës ju keni televizion, internet dhe telefon. Për më shumë, thirrni qendrën e thirrjeve 1699 apo vizitoni telekomi.net. Telekomi i Kosovës, nga e njëjta familje, për çdo familje. Bisedo pa limit gjatë gjithë muajit me 12 anëtarë të listës me vetëm një cent për minut. Vala është e Kosovës. Me shërbimin e ri Familja dhe Miqtë, Free 24, konsumatorët prepaid mund të komunikojnë 24 orë pa limit me 12 anëtarë të listës për vetëm 50 cent. Dërgo SMS në numrin 50555 me tekst 24 për të aktivizuar pakon. Vala është e Kosovës. E çka i duhet tjetër një shtëpie? Pako të volitshme. Dhe krejt çka ju nevojitet është vetëm një kabllo përmes së cilës ju keni televizion, internet dhe telefon. Telekomi i Kosovës, nga e njëjta familje, për çdo familje. 1000 minuta, 1000 SMS dhe 1000 megabajt internet për vetëm 5 euro në muaj. In, grupi i të rinjëve, nga Vala. Thirrjet më të lira roaming me Shqipëri, Itali, Gjermani, SHBA, Francë, Zvicër. Gjithashtu gjatë qëndrimit jashtë vendit, ju mund të përdorni edhe internetin në roaming me çmime shumë të volitshme. Kudo që shkoni, Vala është me ju. Për më shumë informata vizitoni valamobile.com. Vala është e Kosovës. E çka i duhet tjetër një shtëpie? Me pas piti dhe gjithmonë me qenë në tren. Edhe me pas lidhje pa kabëll dhe stabil. Telekomi i Kosovës, nga e njëjta familje, për çdo familje. Vala ndryshon çmimet e thirrjeve dhe SMS-ve drejt operatorëve vendor. Tani e tutje, ju mund të bëni thirrje drejt operatorëve vendor IPKO dhe Z-Mobile për vetëm 10 cent për minut, si dhe të dërgoni SMS për vetëm 2 cent. Vala është e Kosovës. Vala In, klubi më i madh për të rinj. Bëhu in dhe përfito 1000 minuta, 1000 SMS, 1000 MB internet dhe komuniko gjatë gjithë muajit me ata që tani më janë in. Oferta vlen për të gjithë konsumatorët Vala deri në 27 vjeç dhe kushton vetëm 5 euro. Për t'u bërë pjesë e in, ju duhet të dërgoni SMS në numrin 50555 me tekst Vala In Plus. In, klubi i të rinjve nga Vala. E çka i duhet tjetër një shtëpie? Me mujt me këqyrë kur du, edhe në pas një jave. Telekomi i Kosovës, nga e njëjta familje, për çdo familje.